Matias Konrad. Tonë demokratike për mbrojtjet e ambientit, andaj edhe jemi këtu sot në kuadër të një fushati le të themi jo çesëve plastikës, andaj edhe kemi ardhur para bashkëresë bashkë të rrezikojmë edhe që njoftojmë para ata që bashkë një. Dhe prej 0 deri në 25 mikron do të mund të jepen falë si të shpenim frutët e kerimet edhe produktet e higjienës.